Çështja e përgjegjësisë mbi sulmin ndaj policisë së Kosovës në Banjskë të Veçanit nuk merr fund me deklarimin e ish-nën kryetarit të listës serbe Milan Radojčić se ai është organizator. Këtë e tha ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët. Shtetet e Bashkuara kanë qenë të qarta, orkestruesit e sulmit duhet të mbahen përgjegjës. Ky mbetet pozicioni ynë. Ne do të vazhdojmë të përpiqemi të kuptojmë se çfarë ka ndodhur, kush është përgjegjës dhe pse, u shpreh Hovenier. Ai përsëriti se Shtetet e Bashkuara të Amerikës besojnë që sulmi ka qenë i koordinuar, ndërsa theksoi se po trajtojnë me interes pretendimet se armët ishin siguruar nga Tuzla e Bosnjë-Hercegovinës. Mes të tjerave, Hovenier tha se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të këshillojnë Kosovën në hartimin e statutit për asociacionin e komunave me shumicë serbe.